me Selin, ju njëftu 99-ën. Në fund 99-ës, me herë mas luftës, u patarë Selin teatrën e qytetit Prishtinës, amator kur ka qenë. Kena posa një shok Kadrion, Kadrej Bozako. Po nuk e di na pat me shoqni me, unë e Kadrin e kom posë për klasës parë, po na pat me Selit edhe Kadris, shoqni. Dhe prej atyrshit, nuk i na nda. Kena shku në fakultet të artëm, në akademi të artëm, vini nga regjistru bashkë. Edhe gjitha herë kena qenë bashkë. Shfaqet e para profesionali kena punu bashkë. Këtu që ka du me lidhë, po du me lidhë me një arsye se Selatinin pat njëftu edhe me Kasre Saçipi, regjistori të atërit. E Kasrutin pat njëftu me Nislimanin, kamermanin. Kështu që kemi qenë një shoqni pa interes. Nështë ta nga ka lidhë dhe zanati, po unë e kom kolegë shumë, por një shok e kom pasë. S'kam fjallë të përshkruj për si motër dhe Selatinit. Kemi pasë raporte shumë të mira. Kom pasë shok e kom pasë gjithë shka. Yes. Me qef, e di që t'ka pru Sela këtu, po me qef kësha pas qef me po kështu laj. Po po ti pas ka dhe shaj, mu smukon mesin ton. Për herë të parë, Selatinin unë e kam njohë për me Samiz, bashkëroti tim, në shfaqje. Ma mirë mi ju pas taku zbashko dhe me to. Bilisht bu ma komike neja, se aji kur ka qenë o problem mu me nejt pak ma serios, po gjithmonë me ajgare, i ka pas edhe ajgare të veçanta. Për si në njëhem prej se si mi vogël, për moshës që këna bu me ditë 5 vjeqore e nalë. Në shku fëdhore këna qenë bashkë. Me gjithë sa i në mosh ka një dalim nga onë dikun për 10 vite, po mos them se qenë nga femeria e ndjo, përshkak se i mi rritë të të njëjtën lagje, dhe maj men qysh si nëzëns i shkollës filore, dhe që nga atëherë unë ndja Selatin Ademi. Selatini si fëmi, o konë gjithmonë aktiv. E në mësim, në punë, në sjeldje, por shumë sjeldje të mira. Mirë për ma përnë, ajo dhe u regjistru në shkollës aty në teatër aty, u shku gjithmonë ka punuave, arriti deri të magjistri. Me Selin, në fakt, njoftimi ka ndodhë krejtësisht spontan, në një aktivitet shoqëris, një aktivitet politik, rastësisht jemi njoft dhe që nga i moment më nuk e kemi nda shoqërin. Selatinin rallë kush nuk e ka njoft, sepse ka pas një energji edhe i ka bashku njerëzit rreth ti. Ai gjithmonë mendoj ke që përmes politikës ta përfaqësoj komunitetin e vet artistik dhe unë gjithashtu atë të mjekësisë. Sparin, a se cili veshemi me petkun e profesionit, po mbi gjitha është njerëzorja të cilën atë e ka pasë Selatini. Të e njohë dritën që është një person shumë i mirë edhe kum po tu menu, kum thonë që ta dhe mujnë me bo, që ta dhe mujnë më konë. Mujnë më konë bashkë shumë të mirë. Një qifti i përkryer. Unë jam Drita Ademi, jam bashkëshortja Selatinit. Jemi të martuar të tash 9 vite i bojmë. Me të ndjerin kemi 2 fëmi. Lisin i cili është 8 vjeqar dhe Liri 6 vjeqar. Para si gjithësh, duhet me thonë se unë studenti mi ose i studenti mi i vlerësoj si evlad. Dhe shumë kësha pas qef që këtë vend tani të jetë aji të flasë për mu e jo në për te. Por Zoti i din punkt e veta, kështu që do të flasë unë e isha dhe ma banë halalë. Nëse do të kisha përshkru më një fjali, kisha thonë që a ishte një njeri urt i mirë dhe u gjetë aty kur u nevojit e i studentve të mi. Dhe pas taj vazhdum ne me i thëllu
edhe bisedat, edhe miqësinë me të. Kështu që ka shumë arsye që kisha folë për të. Mas pari kur jam taku, ka qenë viti 2006-2007, ka qenë Skena Up, atëherë, unë isha studente, edhe në atë ku ka ardhë mi vizitu, të më thonë, filmat, shfaqjet, që kanë qenë, edhe aty rastisht, jemi taku, kemi folë, edhe jemi njoftu, edhe prej ati momenti, Selin e kam njoftë, mendoj, para 5-16 vitesh, përmes shokut, Burim Halitit, kolegut të regjisë filmit. Qysh prej fillimit studimeve, kur kemi ardhë, unë e në regjit filmit, Selatinin jemi taku, do të thotë mbrana, qysh jemi taku me gjithë kolegët e tjerë. Mirë po, është interesant që mbrana akademisë apo studentëve në përgjithësi, kur të vinë vitin e parë, gjithmonë krijohen disa grupe shoqënore, po flas jo në kuadrin e kreativitetit artistik. Edhe momentin që jam taku me Selatinin, automatikisht jemi bërë shokë. Natyrisht, dhe thonë, filmi në ka bo më njoftë me zveti, edhe Selatinin e njo, dikon prej vitit 2009 ose 10, dikon në fund 2009-ës. Selatinin si shokë është një shimbullurë, në gjdo aspekt tjetës. Plus, që ka është me e mija, ka qenë shpirt humanë. Me kërku një ndimë Selatinit. Ndo shta ka po... Sot një film përdojnë, në erën në gjep, o konë gjenë qatere me thamë në ty me ta kërkuj shërbimin, për shka e ka kërku ndimin. Për shambull, Selatini ka mujtë në herë me qenë edhe shumë i shpërthyshëm, si person më bo nervoz, ka pas një karakter që gjithmonë drejtsin e ka dashtë. Unë kom pas fatin edhe në aspektin politik të jemi bashkëpunëtorë. Shfaqen të cilën e kemi marrë ne të përgatisëm së bashku ka qenë Kush jam unë. Kjo një komedi të cilën e ka shkruar një profesor i nderuar Esat Stavilicin. Edhe mirë shkoi ajo. Në ushtrime ka qenë sakt edhe filloj me u mishru me rolin edhe me konsideru artin që qenë ka një diçka që duhet të respektuat edhe qenë ka mirë. Edhe kështu deri në fond. Petula. Petula. Syri. Syri. Veshje. Sheshje. Funda. Goja. Toja. E ta është gjimi kujdes. Por një ona pishfaqe që muj me cikë që i për i mes Selatini ka bo një rëllë fantastik. Edhe nuk e di pse s'u shpërblu aktori më i mirë në Skenën Up, ka qenë Nata 12, në regji të Kasesa Qipet. Nuk e di pse nuk u zgjedh aktori më i mirë. Nuk e di. Nështë a ka arsye dikush me më kallëzu, po nuk ka bo dikush rol që e ka pos një fjali, si tekst e ka pos një fjali. Po ka qenë të në kohë në shfaqje. Një orë e gjysa, sa ka qenë shfaqja, a i ka qenë të në kohën s'kejnë. Por njeri që nuk bëhet monotonë s'kejnë, edhe që është në të në kohën publiku me kishë, ka qenë nga trasë Selatini. Është prej i studentëve të Mitral, që përparoj shumë shpejtë. Shumë shpejtë. Edhe prej një studentit që në fillim duke i se ka... nuk ka shumë gjasa me qenë aktori madhë. E vrejta se shumë shpejt për paparon. Edhe ju dha profesionin 100%. Vitin e parë, kur kam regjistru regji filmi, më shtu interesi me përcjell filmin, edhe me ditë që ka ndodhë në filmin vendorë, ma shumë. Edhe u bona një shiku si regull të festivalit 9-11. Edhe një pej edicionë, më ke di cili ka qenë një pej edicionë 9-11, ka qenë befasia e ati edicionit ka qenë vetë Selatini. Kënë ndoshta mbi 50% filmave, kemi mujtë me pas Selatinin prej rolit në rol dhe transformimet ndryshme që i ka pas. Kisha me vequ dhe me përmendë rasin që Seli ka mbi 50 filma të shkurt dhe të gjatë,
dhe nuk besoj që ekziston një student apo një i ri me vullnet të cili ka dashur me bëj një film, me punu një film të cilë selit ju ka ofru bashkëpunim dhe seli ka refuzu. Me qenë se të tjertë shpesh i kanë refuzu, Selatini ka qenë i vetmi që nuk i ka refuzur për të luajtur të filmat e tyre. Natyrisht pa kompenzim, pa asë, ka ofru vullnetin e vetë dhe ka ofru punën e vetë. Selatini ishte ai që u ndihmoi studentëve shumë gjatë studimeve tyre në akademi dhe unë pa ta propozuar një herë bile, po si duket shkoj në vesh të shurës që ati t'i ipej një mirënjohje për atë që ka bërë për studentët. Patëm plane me Selatinin edhe me punu në filma tjerë, tash që veç jemi në fazën e përfundimtare, po patëm plane me Selatinin që edhe ta afronim këtu afer mesh, që ta udhëheq kinotekën, kinosallën e fakultetit të arteve. Mendonim që një tip i tillë duhet të mbajtë afër, sepse ka çka t'i thot dhe ka çka t'i jep artit filmik. Konkretisht si regjisor, unë Selatini si aktori kemi bërë dy projekte bashkë. Me qenë se ka qenë për aktorëve trollë që nuk ka hezitu asnjëherë. Asnjëherë nuk e ka diskutu buxhetin e filmit, pagën. Selatini gjithmonë ka qenë aty. Thonë, nëse ka pas sëndvish, ose s'ka pas edhe sëndvish me angër, dhe me thonë, nuk është se i ke pa ftyrën e ti që i ka ndryshu ose diçka. Jo. Ai ka qenë gjithmonë aty, edhe për kundra zi, ka qenë në gjendje gjithmonë me të ndimu ose me të dhënë këshilla. Pra, njeriu i urtë i mirë, Selatini, pa tjetër që kishte vend, jo vetëm projektin tim, po edhe në projekte tjera. Ai ofronte maksimumin e vet. Po, me Selatinin më kujtohen shumë punë rreth shfaqeve ose rreth filma me ta. Por e kisha veçu filmin e fundit, Mashtruesit, ku mora një ftesë mbi tina me lujt një rol, domethënë kreativin. Po, Selatini ka qenë aty producent, ka qenë ideator edhe skenarist. E unë ku morë pjesë në aktor, edhe Selatini edhe ka lujt, po këto detyra tjera i ka pas. Edhe pa të më shku në Shqipni, në TIFF, në festivalin e Tiranës që është, pa të marrë një çmim special, si film, ka qenë shumë i lezetshëm, shumë i mirë. Po, me Selatinin për herë parë jëmë taku kur ishën pregaditje të filmit Gomartë e Kufirit. Ne e bënëm një audicion për mi pranu disa, kështu si me thonë, statista që na u nevojshin për film, po që keshin edhe një përvoj në kuptimin e aktrimit. Ndërta e pashë edhe Selatinin. Në fakt, atë e vrejta deri sa ishmi në gjirim. Unë vetëm i kisha ndarë rolet para prakisht, disa role, dhe në kohën kur isha duke i gjiru ato pjesë të skenat masive, ndërta e pashë e vrejta edhe Selatinin. Aje që më boni për shtypje ishte
koncentrimi i ti edhe për kushtimi për aktrimi. Hajde majko. Hajde majko. Pazë. Sa çekesh me të? Hajde idi. A vini nazad? Nazad! Izvoli, izvoli. Čuma. Izvoli, komandir. Projekti që më stepër mi më kujtot është në regjit Jeton Ahmetaj, kjo filmi Gomarët i Kufirit. Ka qenë i skëqysëm. Dhe marronja e ti ndaj punës. Shumë ka qenë. Shumë bukur më kujtot. Çdo hapi ti, ardhja ti, shkuarja ti, gjërimi ti, qëndrimi ti, veshja ti, shumë bukur më kujtohet. Sot kësa ditë me vizatu. Ti, hajde ure tamo. Ku po shkon ure? Kaldaj bërë, se mone që të kom maranin, mësë më shtyj që shdo. Ku po shkon ure, për skiran ti? Po mëra që të i më kom paran herë dhe mësë më shtyj mo. E së po të tëmë. Ka qenë një skenë kur ka pas me Kalin me gra, edhe Kalin nuk ecke. Dhe unë isha për mas të shiku se unë atë skenë nuk i kisha bashkë me to, po më interesoj ke qka është si është të e grohë Kalin faktikisht. Edhe unë alë Kalin me një moment edhe tha, edhe u qu, tha, qka drejt që ka tha kjo që s'po ecë, adin, edhe ja ku më njësë me kesh, ha, kesh e teja, adin, dhe më thonë, e ka pas me mu pa dorëza. Për hajrë këvë, dhe orë së mao me, për hajrë këvë, të dile qëllë atë erën burë. Ka qenë interesant edhe pjesa e gjyrimet që kemi bo në Mitrovicë, në Trepqë, në objektet e Trepqës. Njerën nga ta ka qenë kushte ekstreme, në kuptimin e papastërtisë, për shkak së është gjyrun Trepqë. Ku Selatini bashkë me kolegë tjerë kanë qenë një shoqëni, e internume, mërëna një kompit fiktiv. Mërëna. Selatini kanë ajtë qatë të nditën. Më thonë me grim, me i përlyt një farforme, përshka kësa aty storja është e tjilë. Qytetërisht, formën cilën ja ka dhona, formën cilën ja ka jabë vetë, karakterit vetë, e ka pru një shkëndi shumë komikë dhe shumë dveçantë nës të ati mjerimi dhe aty në hekurishtës të gjithasaj objektit kompleksit Trepqës. Na kemi vazhdu mandej me projekte të ndryshme ku imi taku ko pas kohë në filma dhe të metrajit gjatë të heroj kemi lujt bashkë. Cili ka lujt të filmi heroj, filmi metrajit gjatë, për cilin e dini që ka jetë shumë në festivale dhe ka pas një personaj të shicit një dyqan që të balafaqot me personajin kryesor. Mirë dita, Anë. Mirë dita. Dhe është tam i bledo, se Anë? Po, është mirë me pagu borgjën, se ko gjo shumë të kamet. Po, a kishë pas mundësi 10 euro me ble male, 10 qera mi hek pi borgjën. Tu, 10 po t'i heki,
pjesën edhe 38 euro. 38, a? Po. Ne i doktorim ka thonë mu do psu, po sun pori pa hongër. Në halë jam. Matë. Ja, ja. Në serial Labirinti, e kom pas skena me Selatini, ka pas një rol interesant, edhe thonë drejten më ka kriju një atmosferë t'jarë zakonshme. Unë e majnë men për një arsyë, se serialet kalojnë nuk është të nivellit filmit, po serialet është pak ma, duhet me dhonë emocione krejtë ato, po kalon pak ma letë, e kur është qështja të atmosfera, të skena që më bojë interesant, Selatini më ka bo skenën të Labirintin, serial shumë interesant. Sa ku jëmë dalë prej aty, të këmë thonë adet marë për qafe, ja, se ke qenë shumë i mirë. Qafo, rrëve. Hajde, lule. E kini para, më ndësh me pranë. Thujtë të mranë. Zëm? E din mirë ti pëse e marrë në këto. Jo, zëm. Asë që jemi din një për që arë. Po të lutë në të regëm që ka është puna. Ose lu i budallën. Po ka zëm ti mu, pëse ke përly emni në djallit ti? Ti e di që e kem pas në marveshme në ti. Ti mu ma ke dhonë lejën e ndërtimit. Unë e ti këmë dorë parët. Unë s'kam dorë këtë mesazë. Ikea po e ka një, është një skenë, po e ka një, është fillimi filmit, dhe sa, është skena pare filmit, ku edhe fillon filmi. Atë kjo është Sela, është i ullin është me një kafiteri, ku bashkë të redëm me personajën tjerë, që li shkon me ble, edhe është një skenë, për mu e maj shumë për zemër atë skenë, që është një për skena që unë e du përshka këdhe të realizimit, a, që shë këmë realizu, edhe përshka këtë regjistë, përshka kamerët, përshka këmë montajës një për skenët mija ma dashtëna që e këmë filmografi. Êshtë filma, është kjo skena e hyrëse e filmit ike. Do me thonë për herë të pranë të atje luftove? Po dhe për herë të pranë. Unë atë ko, sa ishë atje, sa këtu, ishë ma shumë atje, si kështu ishë në urat. O të fkjera atje dikush mi kry punë. Atëherë kisha pseudonimin i Trenti. Sa e sa herë kam dollë si Trent në shumë aksione. Po ti ke pas pseudonim? Jo. Nuk ke pas? Unë jem koni ljumëtë që kam pas pseudonim. Unë asë njerë nuk jem koni ljumëtë në ljumëtë. Edhe asë njerë si kom dasht pseudonim. Se? Dashke me fitu, e tani nështë ta kina pas drejtë me kon ljumëtë. Ashtë ta ke pas në e ditë ljumëtur? Va me matet. A kia ta për çka në arë? Këdërbërë mu, pak në hapet. A dhe për në cire mu. Gjithë se me Selni kena punu tri projekte, e fundit ka qenë në filmi i punim masteri në regjinë e filmit, Zeneli Kajec. Aty, unë menoj që është që vlenë mu përmendë se e lunë një personaj i cili të huaj sot, i cili ik pej shoshnis, pej realitetit shoshnorë, pej ati rëzatimit kesh politik edhe organizoni protest. Mirë po protestës ti nuk i përgjithë të askush. A i fillon t'ju flasë gurëve. Këtu si më thoshte një mik, është më mirë që njeriu të jetë tradhtar, e të shikoj interesat e ti, sepse kështu do t'jeti sigur që të nesërmen do të proklamohet patriot i madh. Thank you.
Ju falenderoj që keni ardhur kaq kallavllak. Shihni këta dy flamuj. Katërt, katërt. Ky me ylla, edhe ky është me ylla. Himni i Kosovës, himni i Kosovës është i Evropës. Andaj është Maqedonia, ka liberalizim të vizave. Këne jo Shqipëria, ka liberalizim të vizave. A këtu ku jam unë? E filmi tjetër është TV Kosova, ku Indjeri e luan një qifteli shitës, një njëri i cili i ndërton qiftelia dhe jeton, e mban familjen për tyre. Po ndërkohë afrohet një gazetar dhe e pyet çka mendoni për korrupsionin. Çka mendoni për korrupsionin në Kosovë? Korrupsioni? Hajni. Këtë hajni. Këtë hojna. Hojna, këtë, që më veç pak, më shumë veç pak, falj. Ato janë hajduka, tonat tjeqit i kam bo, atë pe maj modë, te maj dvoglit janë i duka, tonat zezat i kam bo, unë gjithë ditën, atë një qitelisë në shisë, ato i kam bo me vila, me tonat zezat i kam bo, i kam bo tonat që kam bo, unë s'më mëj kur gjë me bo, asë fmive më dhëmë bukë në ditë s'më mëj, veç edhe pak, falj. Ato... E ky në opinionin e vetë është pak ma agresiv, se që është përfaqat më lefe ndaj qeverisës, ndaj e cila është, e dim, si që është tu. Edhe në fund të filmit e vetë gjiruesi se kur është fashni, ai thot në lajme. Po kur më rrinë në fund, i prit lajmet bashkë me vllaznin aty, e nuk e cenzura e kput, nuk e le, sepse opinioni i tij është shumë i vrazhë. Karshi pyetjes, edhe karshi përgjigjes ti. E atëherë ju drejtohet vllaznin dhe u thot që e kum ditë që e kputë. Mano. Ti më bëhë që shëdu. Të ndjekim disa opinione të qytetarëve me lidhje me korupcionin. Ti dhe gjojmë që farë thanë ata. Hojna, krej, që më veshë, më më shumë veshë. Kjo ishte tëra mbi korupcionin. Vazhdoj me lajme tjera. Ndërsa, lajmi i gëzuar, pas këtyre lajme... E kom ditë që e Putin. Dhe ka pushin më pas në vjela. Projekti i tretë është 100 ditë të para. 100 ditë e para është fjala për 100 ditë e para të qeverisës. Aty e luan krah një kryeministri, i cili e bën elogjeun e paraqet para gazetarëve, para mediave 100 ditë e para të qeverisës. Edhe në moment ndërhyn dikush prej gazetarëve thotë, "A është e vërtetë që opozita po e mohon këto që po e thoni ju?" Atëherë prishet teknikisht zoni. Ajo ka qenë simbolik se politikanët veç flasin. E kur zjo nuk thonë. Po opozita dhe ekspertit i demantojnë këto që thonë jo. Kjo është detyrë opozitës. Dhe ne nuk kemi... Po, një anë për projekte që kësha mujtë nështëta me vequ, që edhe ajo është ndje, jashtë zakonisht mirë, ka qenë filmi Memory i Lirian Himaj, In Memoriam i Lirian Himaj, Piromani, si që shetë njojnë shumica, dhe thonë se latini aty është ndje, jashtë zakonisht mirë. Një papër kanë marë burë, s'ka një lirë në kanë marë burë. Me nalë diko shumë susë, se nuk është kalem kitu. Jemi në zorë për ti në mësu. Mirë dita. Nuk po dim kush që shë shkatë në nësë. Ku po hanës. Unë e ditë të tri drejtarë një varë ka pas një rëllë shumë interesant, shumë të mirë. Kemi punu një... Unë e kom pas një 6-7 ditë punë, a i ka pas një dy jave, ma shumë puna të Isa ka pas rol shumë do me thanës, edhe i ka kry me sukses, edhe ka qeni respektu me dhe pej regjisorve, pej profesorve të vete, pej njerëzve, që haj kur o taku me ata njerëz, kalon për shtybjet mira dhe njerëz dhe kanë respektu, pa tjetë. Arja të fanë dresh muzike. Gjithë kjo kishte ndodhur 3 ditë para sulmeve të NATO-s mbi forcat serbe.
Në tri dritare dhe një varje. Natyrisht se s'ka qenë roli lehtë, këto rolet e përgjithshme i quaj une janë me të fështirat. Pra të pa profilizuara në karaktere, po të përgjithshme. Këto rolet që vinë nga mjedisi janë me të fështira për të luajtur se këto rolet që janë me karakteristika ose të profilizuara. Dhe ai luajti në tri dritare një rol të dukshëm, kisha thonë, të vrejtur. Dhe vërtet ishte knaqësi, jo pse kishte ai shumë çka për të dëshmuar, por për faktin që punonte në qetësi, i heshtur, i ndëgjueshëm. Dhe zakonisht në film ju e dini fort mirë që nevojiten njerëz të tillë që motivojnë edhe të tjerët për të qenë në nivel disiplinor edhe të punës. A e shove? Po. Mirë po duket. Aha. Nale ujën, Adem, nale ujën! A nale, Adem? Po, po. Kush duhet më marrë me këtë punë? Dredhën shmojt, shmojt. Dhe me ndasht dredhën shmojt, ndasht në djatë, ko të keni pasu kulin? Kundar që kështë gjithë Roma të zërëtë? Qëka të ka Roma fajt tash kjo? Ndyre s'këshë marrë vesh sandë. E këshë marrë vesh tjertë. Këtu di qëka të ka? U ka pa thotë se nuk ka. Prej së bukërëtori këj ka të unë dhe gjithë ka ditë më shumë sënë. Edhe ta është po thotë se sam nuk ka. Nësa i thotë se nuk ka, edhe në mi me besu se nuk ka. Po që ka nëse ka? Seli, ka ra gjagjerime që është nga bjenë të gjithëve me prit 2 orë. Ka ndohë për shumë të gjakmarja që ka prit ndohë mbi 2 orë në plan të dytë, që ka qeni gashëm dhe asë njëherë, nuk e ka dhënë asë një vërejtje, sa që të banë me harru që aje eksiston. Si njeri. Me qenë roje një me pushke shumë. Edhe tash skena u zhvilloi këtu me dikun një 20-30 metra larg. Aktorët që kishte me xhiru atje bëjke shumë gabime. Për arsye të ndryshme, kamera ajo, po të zgjati skena 2 orë. Na ishim të mbet kështu. U habet lani, lan kryezi, u tha çfarë po ndodh, më burtat as. Kur gjatë dublave që bëhen, dhe ai me qenë gjithmonë në plan të dytë, dhe asnjëherë s'ka pas nevojë me ndryshu, me i dhënë vërejtje që me thanë e patë kështu tani e bane kështu. Gjithmonë veprimet e njëjta ai ka përsërit, sepse gjithmonë ka qenë i përgatitur. Ka ardhur prova me kohë, ka marrë indikacionet e sakta, ka marrë shënime gjithmonë dhe s'ka pas nevojë kur me e kthy dy herë. Po është interesant se janë
Thash, këtë filmin ikja është fillim të filmit, e hap filmin, kurse në filmin histori më e kulmi, filmin e gjatë e mbyll filmin. Jo skenat e fundit të filmit. Atë në cilët lunë të të selja është prej është momenti fundit i filmit, ose në përbyllja filmit, ose i momenti ma dramatik i filmit para ti momenti dramatik dhe të hynë selja në film edhe përfundon filmin deri në fund. Atë kështë shumë interesantja në filmi jam i parë dhe i fundit e në dy skena fillim edhe fund. Dyshuari u largua në drejtim të lagjës së Muaxherëve. I dyshuari u largua në drejtim të lagjës së Muaxherëve. Është një skenë me një shtyllë të telefonike ku Selatini do të më qenë poshtë edhe dy aktorë do të më qenë lart. Normali kena pas dy aktorë ti kena pas në shpatulla, Xhelalin, Xhelal Halitin edhe Bashkim Ramadanin. Në këtë rast, Selatini dhe Arbeni kanë qenë poshtë, dhe të ju ka ra ashtu personajët që i kanë pasë. Edhe unë e deshta me bë këtë skenë me një shkallë. Në momentet që ti marim planet e afërt analt, të bëjmë një shkallë që mës të bëjmë, mës të lodhen këta. A jo nuk pranoj, tha jo, të bëjmë original, kretë, dhe sot mbaron skena. Po u pa gjeru skena, po nuk e di pësa për arsye tjera, po ta një këna posë dhe një dit tjetër një të skenë, është ka qenë vazhdem i sojna, s'po më kujtuat sakë. Edhe ajë nuk po të regonë dheri momentin e fundit, të më thonë ka qenë kështu ku ka posë personajin me kom të shpatula. Masik ka përfundu gjirimi, e pom që e kështe, do më thonë kështe posë ko gjak e atë shpatullën, ajë fërkimi që është bëjë komës me këtu, edhe nuk ka lëviz dhe të tëtë. Po jam i sigur që ka pos kretë ma vetë krahën. Shdo është me mjeku pa ka shumë atë pjesë edhe ka qëndru ashtu, dhe në momentin e fundit veç për hatër të ekipës edhe të gjirimit me që pjesën dhe në fund që shka qeni mjë. Neve shqiptarve, ne kanë largu tonëve prej pune, dërso sërpti mojnë ka 2-3 venat punës. Edhe ata që kanë orë për sërbis kanë gjithë punë, neve ne kanë dëbu tonëve. Nuk la ka me gjatë tjetër. Vetë të lëshojmë Kosovën! A penin që ashtu i thonë bre? Po thot, kur se lëshojmë Kosovën? Valoj, me që më është Mustafa. Edhe patriot është. A po mund është me nejtë bre? Unë jë mund të përbuk, kom të për më lëshojmë. Shuj, trosë që aty. Mustafa për të mirë të unë e për full. Që shonë dhe i këj tash, e shes që ka i thonë. Po tut në bre, që ujpë ka shnaltë. Kanë me nëhetu shkijet. Jo, mërë më stani një jena hi fel, a pëshe që nuk lunë sen kësajde. Kosovë është rajt të nënë, që me zemër të adhuroj, e blerua në zdoanë, me gjithë shpirt unë të qmoj. Sa kam dorë e sa kam sy, dhe të jemi ljumë të ruar. Dritë pache dhe gëzimi, dritë Pasha, zotin e harri pës. Po, a? Drit, pache, gëzimi, të të falë atyra, bukuri, bujeria, gjithë njëzimit, të ka venë për besnikri. Ma shumë. Dhe në qafën në vetë të huaj, dhe në qafën në barë feri, në udhë lëgë, nëse vuaj, shpres me fanë në në Kosovë. Bravo, Gjallia, bravo. Kur që rëjshën filmin In Memoria, ka posë, ka qenë një skenë në një kodër diku në bjeshkët e Mitrovicës, në qalë bajgorës nëse nuk ka bëj. Selatini
aty e kish një bari, edhe ky piromani do i keme kall fushën ku i kullot tek ato delet. Edhe Selatinin këtë rast për me ngacmu edhe me më nxerrën pa më shumë personazhin e fëmis, filloi edhe vet me trajtu si konkurent. Që me arrit koncentrimin personazhit tjetër. Në këtë rast e ndihmoi edhe Albinin, edhe ka qenë një skenë ku Albini e nxan një kec të vogël. Vjen këtë rast Selatini edhe godet kogja shumë shpinë me shkop. Edhe ky personazh i vogël iku me të vërtetë se i dhimbja i dul pe kuadrit. Edhe dul atje tu bërtit edhe tu shajt atë në këtë stego ka normale në kuptimin e ty në sanë. Ndërsa Selatini, si sa më kujtohet, e vuni atë shkopin edhe peshe, edhe në kishe dhe me ka i pëjik në distancë, për shkak se ishë në kuadr. Kronal Kamera na fillu me qesh krejt, se ai piromani, ai me të vërtetë edhe njëti shumë energjik. Ndërsa, Selatini ma sasaj unë i keq për një kodë gjatë, për ma pastaj fillu në ato shakat mes personajit vogël u pajtu një farforme u bon miq. E ja veke, a përshet që t'ka bo hajra, ja. Ajo është taga jam, ta është që shje bo djali mirë. Edhe mbojnë përshtype shumë, konflikti që ka ndërtu Selatini me Albinin edhe në prapa skenë që me ngacmu edhe me nxerrën pa sa ma shumë pjesën e karakterit të Albinin në këtë rast. Qetu bëkëtë, qo, hup! Mija i keq. Na kem pas një takim ka ora 10:30 në teatër komtar këtu. Edhe kur vija në bifen e teatrit komtar këtu në Prishtinë, Sela ishte gjithmon i ullun me ta. Edhe më pëlqente kjo shumë. Imi kon një grup shok, pak ma të vjetër se Selatini, po na ka respektu, na ka ndëru gjithherë, kon i afert me neve edhe kon i planu të na gjithherë. Ta Selon, se bonim i këta pleq dhe me tri, po mësoj zanat. Me Gjevaqorën e me Selman Logën, ku për i gjonë këta, që apë bon me ta, brëllo. Ata u knaqëshin me te, këj ka pas batuta interesante, sa që në lejke pa tekst. Pa të thirë mu Selatinin propozoj me një film. Se zakonisht Selatini gjithmonë ka qenë i pari në përzgjedhjet regjisorëve. Ka pas ato karizme. Edhe nga thira i regjisori, më propozon se latini mu, se i duhet ati edhe një aktor, më propozon mu, a i regjisori sa po, sa në regull, pe marë. Edhe nuk i di se që ka ndodhë, e thira i se latinin, i thëtë nuk mu i me marë këtë shokën tanë, se nuk i di arsyet. E se latini ta e refuzoj rolin. Kër e refuzoj rolin, e thira i, bila i ka qenë student, e thira se latinin i thëtë, të lutna, hajde, thëtë, 150 euro tash po foli për kohën para 15 vite, përveç kësoj në ka qenë student. I thot 150 euro, po t'jep thot veç hajde thot me lujt. E se latini për shëshnin që e kja posë. Shtë akur nuk të kanë atë hidhëre, nuk kam desht as me besu që nuk është mirë me shëndet. Momentin e fundit e kumë kuptu kur shkoj për Turki, që nuk është diçka mirë. Në moment nuk e harroj kur, ka qenë dy javë para se me ndrujit, që kur nuk e harroj. Kanë shumë moment prekse dhe shumë, veç jam mërujt që mësë me mpam, po ka qenë shumë fështirë. Momentin ndamjës ka qenë duhet thirë motrën e vetë, mel, dhe ka dhamë shpirë në durë të mija. Kanë 5 ure në sabah. Falë një pak se pak i nërësionë. Fërë së datinit ishë.
der gjumi ka nura 7, edhe e poshtë mesaj në telefon, e Xhimi ma kishtë dërgu fotografinë e ti. Kur e poshtë mesaj në Xhimi, unë menova thash, Xhimi për ma qënë një foto, dhe më kaldu që Selatini është mirë. Po dole kondër tha. Dhe di që ka një dëshirë të paplotësume që cilën ma ka thonë sari e mi taku që kërkesa ti ndaj meje ka qenë gjithmonë që dush me bërë.